Partia Demokratike ka përkujtuar 19 vjetorin e ekzekutimit të ish liderit të dhjetorit duke vendosur kurora me lule dhe duke bërë deklarata e zotime politike në mandatin e dytë në opozit. Pasi akuzoi qeverin nga foltoria e kuvendit, kreu demokrat Basha u zotua para bustit të Ajdarit se nuk do të lejoj një diktatur të rejtë të krimit dhe të drogës në vend. Vim këtu për ulësisht, por po kështu vendosmërisht për të mos e trathuar kur kujtimin e Azem Ajdarit. As vlerat për cilat ai ra, theror, në altarin e përjetshëm të lirisë, demokracisë dhe mirënjohjes së një kombi tërë të çliruar nga vargonjtë e diktaturës. Vim këtu për të zotuar që kurrë më nuk do të pranojmë një diktaturë të re, të krimit, drogës, pushtetit personal dhe autokracisë. Lideri historik Sali Berisha kishte një mesazh edhe më të drejtpërdrejtë për demokratët. Të ngrihemi, tha ai, sa herë që rrëzohemi duke nënkuptuar një bashkim të demokratëve pas humbjes së zgjedhjeve të qershorit. Azem Ajdari është një burim i madh frymëzimi. Të ngrihemi sa herë që rrëzohemi është të vazhdojmë betejën. Dhe sot në të vendosur se kur për idealet për cilat ai flioj jetën e ti. Mesazhi më domethënës ishte i Rudinës, e cila ishte vetëm 10 vjeçë kur humbi baban e saj, dhe që prej pak ditësh është ulur në karrigen e lënë bosh prej ti në parlament. Do të punoj çdo ditë për të çuar idealin e ti në vend, ka qenë zotimi Rudina Hajdarit, me zërin që her pas here i dridhej nga emocionet. Unë, ju siguroj ju që do jenë një zëri fort i opozitës shqiptare, do jenë të mbrojë interesat e Shqipërisë dhe kombit tim, të mbrojë interesat e të gjitha atyre që duan të çojnë Shqipërinë përpara. Më herët ishte kryeministri Edi Rama, i cili i dedikoi një homazh liderit të dhjetorit, duke uruar vajzën e tij Rudina Ajdarin të bëhet një zë i drejtë i brezit të saj.